Shëndetje Tirana. Çfarë janë pritjet e tua nga X Factor? Me forcat e mia të arri diçka në jetë. Do vjen mirë që votimet vazhdojnë me një po. Shumë faleminderit. Unë mendoj të t'jap një shans edhe të them po. Shumë faleminderit. Ta jap një po. Na duhet një Katy Perry shqiptare në vogël si ti. Shumë faleminderit.